Sócsi, ajánlva. Nájszérk. Új nájszérk. Zdiku, mát a mancsáj telefon. Mi a bó, mi snap mocos. Csámat bó van, ne? Pallomat láttam, hogy ezt nem ifsítom. Volt a csámardó, nem itt ifsí, nyíri durd be pallomácska? Mert most ne fár konte, úgy, hogy pedig ticsi nol túl. Egy ticska, hogy mennyire szopaskan, hát ne per tpoma, ne per csajtóra, ne per hát ilyen tehe kurulva prúgan fel az olyamán, szóz mi most ne per véde. A persze, hogy egy típka, panuánu nevet, munka, mother kia, oman. Unik to jako v mí, unik to anuk můj jméno na něj rivat. A bývá jo to što? O po něj, má jako amre. A ty pomáš od kabo? On nu kadár něj, já pia doran, já pia juši doran. My name is Maya. Míro, če? Če míro? Ani s nesvá. Thanks, nice to meet you. Čo má čo, šaké bok, čo ke kime, ke bok to kime? Ani man ča kadár, kio šte vakcínu mě něj, kio masi gurce ti o man, ty psi ki mor vakcína talo něj. Mám deme. Në shpasabanjëm. O, qka je manë? Të mek nuk jam bashkë mirëm. Ka për këtë mosi të vistuji? Hëtë mështu më hinë e kime në gujë e në përve, në përve. Hëtë, që për jashtë? Never, ever, ever, gjithë. Ani që të në asë? Jo, nuk e qasë, manë. Nuk e qasë, kjo është fëmija jam, që është për t'jenë që na me qitën ftoftë. Fëmine e vjotin tre mujë me ma qitë, o manë jashtë. Qështë për në vendë që ti më konë martu me mojtë mirë në tënë këra mojtë sa halo. Qa me bo manë? Qështë aman, aje normal, unë e fëmijo më halo me kriju familjeve që si tri ba me bo njerë. Më besoj në se ke mush pje njerë, ke mush ku po hi. Në rujet moca? Gjosh, është apë të thëma për para që e sty se që ajo mindrejsh tripat e ti vesh vjen ma prishtruni në man gjith një dit vjen në më thu hinë më pun një dit vjen në më thu gjoje një bur 4-5 bur ati kom prezentu bojfrend ati mi man mas njonin si koni knaqen që hamovin të me të po njere ole kom se po më i më se dua mërvesh unë ty kërko s'kom qef me po për mi muhe e për të fluturu jashtë e vlodin ani ani po ti nuk e dirë shka duhet e vlodi e vlodi. Hale ma shumë se vëllo dy. Që bezunje njëherë së falëm që është duhet qijet e mjërë. Po që ta do është të manë me thonë, can translate me, se kur gjë nuk mora vesh që datë fundit, qëto funin, manë isë s'ta kom kuptua njëre. Ho, translate, haj kukuna. Translate, po, jo translate gjësh, po translate. Kusha manë? Mështë një numër, 3 plus 3, 5, 5, të marrë vesh. O, gjësh, ha. Së përvishë pa, këtër, këtër, shumë. Allo, të mo tjeta. Kusho? Të të fëllë Shqipnisht të shuj. Kusho këmëre? Pirë Shqipnijës për më thire. Mos për thire, në manë në Big Brother. Shqipi! Allo, si jeni? Mire? Hiq. Hiq, hiq. A shu? Që kemi? Si a kaloni? Mirë edhe për mi. Po, qënef. Qënef. Këllim të modhe në të vëllë. Po, thot. Shani, bëllë. Mos koqër. Mos po të këtëri Big Brother, o marë. Ku po dalë, mërë, ta sëpni, së kanë gungën. A se të lishtë. O, qërë, shku se këj që njëfe po të alja, po këdo. Fëll me gramatiko njëri. Që shë hanifë. Hanifë, ja. Ku shë është mërë këmë? Fa po thu hanifë. Jo. Allo? Big Brother. Që shë Big Brother, ha? Big Brother. Oj, o e kam mesin që të e kjo halitë që shumë, që shtë mute, po më gjigilitë, të një shumë përfurë. A i një krejtë shëndashë? Që kemi të rejandej? Anë, anë. A i marëja? Ndë të e sa të bërë në frejë, në fjerë, akun? A i farë, e dë gondë. Anë, i shola nuk ju dridhët mu. I shola ju ka është i shumë frashon. E këllion atë mira ju ka nërëse me bon i plasarit. A këtu i e? Kësë është të ka ka? Mos i nërë me të morë me qëmë Big Brother tash në vitë në dytë o manë. Alë, se ka njëherë për ndërprehet, valët, dy gjë mua.
Ku jeni për momentin? Am për shtin. Po, për në shpijem, bërëm. Po, po për dyrë, të të në jenë qëllë për juve gjithë moni jetë, si atëherë, që ju ne kini hapur, edhe ne ju ko. O qësh, gu, gu, pici, gu. Thuj, o qësh, gu, gu, pici, gu, thuj, o mamë. Si për të varë, të go njëri. Allo, Oberti, gu, gu, pici, gu. Gu, gu, pici, po kje, kjesh, ka. Go, go, pici, guhe! Jo, jo, gjysh, jo, gjysh. Thuja, lahutën e malsis, oma, lahutën e malsis, që aki niste me full që tash, atë miro shkaboshen e ke kaluma. E ka harrua, bu. E ke harrua, ani... Jo, ba, jo, ba, lahutën, në një matë fjerë. Matë, Ismail Kadares, generali ushtris vdekun. Oberti, a, ke lexuar generalin e ushtris vdekun? Oman, oman, ai gari të po më ty, ai njeri orti këtë pa. Për na, pisë janë i ha. U gjërë. Më thaj, do të se plak i u po si thminja, bojnë ha gari me ty, në që kemi se jam shkas më shte me full. Po, ma bën halal o burë, hajde në shpi, e na kur dush, hajde me bujt, a mërë vesh, jo më këthy. Po, po, që është tash? Këtu jam, hajde bërë... Oman, më së më bërë nërvoz me thirë se i këmë thirë shumë që të thonë... Më së më bërë nërvoz, po të thamë, më thonë... Me ardhë ishë me nejtë pak e më këthy. Oman, jo... Së së flasë kur? Oman, jo, mërë se i këmë thirë shumë që të thonë, të ku përdo më ma prukë shumë... I ka thirë dhe zonja të shumë që të vetë arrimë krejtë tumë që të bashkë. Hajtë, nale, nale, nale. Hajtë. Hajtë. Oman, e a po në përveç një pytje me ta bo njëre. Po. Se ti gjithë ditë zotit të më befazon në gjysh. Ka e ke mësu të shqip njështë në njëre. Do që oftashë. Ui qësh, dhe qësh të shkëjke gjysh goja, goja. Gjysh të një gjysh. Të shkuma, shper Shqipnin, djetje të shkua të e paqare. Kur i e shkua njere, unë e kur, pejs, dhe qiko marë, që të pizë vitrë, dhe që më ka pru babi, o gjysh të kur, vish të angurre, vish në përbaja rinoma. Të punjen fila si merë veshti, unë kur i më konë Shqipni, ti si konë Selimi. Kur kom nejtë une, mi që ta komandon tëtë, për nejtë në me leozëm tash se, kur kom nejtë une në hotel aty në Tiron në Rëgner, aty u dashke pa paqare me full me mësu Shqipni. Me komandon ta se keni luftu në Shqipni ju atë? Jo s'kena luftu, po pja ty tja dosha koordinata të unës që në të shkeshin drejta që... Po, ty komandon të plisi. Vjen shumë, më stani zonë. Po vjen, më gjësh. Qu, kështë a kona i sen me hëngar në pjesë? Po, gjësh. A bon bebe që vanë kues shumë të abonë... Ha! E ku shë që kë njeri që ato ardhë, man? Ku shë të në ardhë? Kë është në luft. A di lufta që u botën a që ta kalëzësha, që të patak... Op, njere, op, op, e di që ato, I know it, mëse hema filmë... Naj, na i fikë të ujtë nga shku në Shqipni. Pse, o man? Fish, pëse na këmë të nga bo patore, sërbë. Qa këmë të ju bo, man? Këmë të nga rikë fidu, që ka me të tëra, këmë të nga mishë, këtë një mirë në Shqiptori, pa të në qitë piktur. Ha, op, njere, një ku në danger zone, u këmë që danger zone. Ku shumit, njere? Kush është ai? U që këja. Ha, okej, okay, op, mana. Ushtria shkrimtare e Kosovës njëre. E na patomik yes. Pik të uj patëm shku në Shqipni. Po. Në Shqipni, kër këna pas shku, këna pas qëllu, shku në bërë të shku dhës në qënë, ato erë që këfar birti, me bëgë të vjeti, me nëndë vjetën, në amur, ne ka pas qëllë dyrë. Kur nuk e haraj pja tjerë, në kam jetë po, në hape. Po, ma normal që ti qëllë dyrë, saj pa ti qëllë, pa ta qëllë dyrën, të smunë është me imran, onire. It's... Tu ma që normal është që kështë... O që ka jeme, u konë rizik, u konë me zvet pëllët pa të mshku. Ata në kanë pas morë familë, një familje, musë... Yeah, I know it, here u konë shumë danger. Po, dhe? Po, njërë. E, ne kanë pas qëllë dyrë, pe atë herë në kanë pas të imrana... A i kanë qëllë pa një dyrë të kunin një imrana? Po, po. Okej, okay, nice. Dy mu i dita të kranet, ketë me harës ty, në me ketë po të kanë zë drejtë. Në kam prit pja tjerë, në kam jetë njërë stashti, enum. Jo, për shpesh, për para ma shpesh, stashti këna zonë me në lu. Po, kur djenë Kosovë, i këmë thonë me po më smorë të unë, kur s'flatë mo. Qështu, e stashti... Mirë, nomin e pas ke bo. Po, djenë këtuaj. E pse i ta, ju ta kështë me bujtë man? I kom 100 punë të mija, 100 plane e jetësore? Ku më shku më rajtë Shqipëni, stashti a në spiktuaj? Ani man, e kështë që kam i ti bo kur djenë qëtu? Zonje. O mandira. Ja fal meqëm, rri mirë. Ja, që hecë këtë dilë me shu që unë e vishë me tarë. A, mërëm dhe? Qërë, qërë, kërë. Qërë, qërë. Qërë se për një dyrët në barë, Roman. Hekë ma këtë. Kula.
deri në tashin. Hajde djeti, hajde. Hajde botët, hajde, hajde si shpitoni, hajde. Unë gjë, unë gjë. Unë gjë. Unë gjë. Se kjo të bo, fa të shupin nga njerë. Oman, say hello to my friends. Buongiorno, signore, buongiorno. Qash të gjësh, bëdhe ti qka gjësh. Hello. Jo, hello, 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 my hey, hello, hello, hello. Hey, hi, Miri, welcome to my home. My name is Zona. I am Mesa e Gjyshit, Bibës, man. Hello, where are you from, man? A ke orë me Harley, Nirja? Me motorra? Kja zonja, o, oh, bje. O, gosë, si je? Qa me dhe gjësh? Po, thë që shi je? I'm okay, thanks. Nice, jo, Miri, mirë. Ama unë e kam emrin Zona, jo Goce njëre. Zona, ma. Goce, kisha fjallin për Goce. Kjo është Goca Qunit, e? A që qes nuhë? O, njëre, për thot që bëja me bëja një në qënë. Jo, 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 gëmë. Kjo që i ka gjallit tem. Po e kom jashtë ato e, nuk po mu nuk kanë mujtë me mori ka bo vjetë u mirë këtu me mu. O, Gjaxi, me falë, e? Po mëre? Është që ka gjallit që nuk e kuptoj fare, fletë englisht apo qëfar gjuhë e flisni? Jo! Asna aty jo manë kur qësë këtë morën vesh, dhe i shkëtë. Është Goca Qunit? Jo njere, nuk e ka emnin të abojsh aja me qënë njere. O nuk ka Goca Qunit, që ka morën? E dhe Zona e ka me emrin. Zonja, që ka morën? Gjallit tem, e vlodit tem. O, kjo Mesa jenë. Është Besa, ha? Ha, me dhe mirë, kjo birti. E mora vesh, op njëri. Që shirë një? Hej, man, a bom për gjithë question me ta bo njëri, a e kon me... Qa do besh? Pytje. Po, thanks gjithë. Ta përkthejo. O njëri, a e kon me Donaldin a me i lire në Big Brother, o njëri. A e kene shikuar Big Brother? O, jo, dhe gjyshë, mos, vaj, o njëri, u që ishën qësë notës tinë, zanë që ishë ato i qyrë dhe ishë që ishë bërrisë e vëmira, në të... Shiko. Kë u kon man me i lire, kë. Shiko, Iliri ka vlerë artistike, ha? Po, ma më ndem, ma më vishë kësej, kështë atë si debilë, njeri, kejti shojke, fundë vitoj. Shiko, mbyllë gojen të lutë, mbyllë gojen, kur flisni për Iliri, ne? Mirë për ka pasur manipulime në statistika nga produksioni, eh? Produksioni, eh? Ka qenë loj, eh? E kini kuptuar, dot? Qa për dhe të gjësha, ma? O gjësh, për këta më njëri, me ka, Dinamo me ka lu. O, loj, po thot kena frek shtash, kush e kush, Dinamo me Partizonin e? O gjaj, o goce, shiko. Jo njëri, Zona. Po gjësh. Amon, gjaja. Si thoni jo gjaja? Gjaja, gjaja, gjysh, je. Kafshë, bravo. Gjo, kafshëve. Gjo, gjo? Ha. Op njëri, gjysh i pithuti kafshë. O bax. Thanks, man. A i një mirë ju. Mana, për në dhe një pytje me ta pa pjarë në motorë. Shpesh, vishpa ta veti me që i këta veti që shikini ke. A i një ke shpesh, a i një ke trahë. Mirë fare, mirë fare, a shumë. Që shumë për traqë. Mirë, Jakov. Fotaqë. Mirë, fare. Kriki. A shumë, a shumë. Kruci. Mirë. Kakicki. Mirë, Jakov. Që shpej ka nëmë në ta. Po. A do pjusët për gjithë qytetin? Ja, për akrabon tonë, obo. Apo, si jeti? Mirë. Si ke qenë? Dyj kom, një kom vëqep, një të shorit. Të pyta, si ke qenë? Edhe mosën, mani kena. Po. Mirë janë qenë, të najsë janë. Mirë janë, nuk kërë për shtirë. Shiko, o gjaja, nuk ju pysë për qenë. Si ju pysë për qenë. Po. Thash, si ke qenë? Po, dhe mirë janë qenë të njëre, se nga... Okej, harroj e fare. Mirë, si e gdhirë? Po dalmë ishte qa, o bat pa mirë... Pa shështu din detaje, me interesuar edhe që shë kebu nevoje mirë. Ketë ka qëto, mirë, mirë si që do ditë maherë, im konë ketë se borë kem ka pasë rogë, u i rrimë shpejke. Po, aso e? Po tashti, nëm kom zonë, ka bat me shtrenu, kom edhe ka tash kap slekë po jem. Mirë, mirë e kina qinifin jashtë. Qa kjeri? Qinifin jo, gjësh toaleta. Nevoj të, a? Njo, në. Ti letin. Qa është? Tuj. Tu letin e kina jarë, një 15 metra për shpisë. Edhe mërën e kemë për se përdurëm, se për zinjët, atër. Gose si je? Se që je për në të madhë, man. Ti gose si je? Mirë, najës jam. Si ke qenë? Qenë të kalëzu me arët najës, man. Mirë dhe janë në bërë. Si je gdhirë sot? Unë sot se kom po halo, man. Nuk më ka kap halo, borë. Qas ke bërë? Kjo hanë pak, tani nuk delë shpesht nevojën e modhe me po. Qësh bëshkash nevojët, a shkri nevojët, a për nga vetë njërë për nevojët. Qësh nga dhjo njërë na? Po dohme.
No, halo si jam vi. Ju pyta si jeni kthyer. O man, halo nuk jam vi. Nuk un ka ardh halo. A ku është në herë? Arroje fare. Po shkona shpesh në Ballaki. Kam berë ca rrugë. Qa ke bo njëri? Qa ke bo man? Rrugë, ca rrugë kam berë. I pas ke ndrejqë rrugë ti njëri atë, janë Shqipni punën ndrejqë rruga? O met kë ju, më në këtë gjëparashë në Shqipni. O goce! Dure, vishë në përgjepa mo, këmë ndrejqë ullë, këmë mund t'i prishë. Po thë dikë ndrejqë rrugë? Ke punu për Bektelinkën autostradë, mana? Jo, goce, kam ulltuar ca shumë, sepse desha të visha me Fëristradë, fillimisht. Po ka autostradë, po dhe, që qërë që u po? A të fashë man që ka punu në autostradë? Ja, po thëtë ku marrë ka autostradë, në për autostradë i ku marrë. Desha të vija me Fëristradë, thash? Me fërt ke orë në për autostradë. Jo, pastaj desha, thash, ta le Fëristradë, ta marrë i 4 fenersh, po kishe ca defente 4 fenersh, e ke parasysh. Halo me fenera ta, fukarallak, janë më zvetë. O që është në manë fenire? Unë të ashtë të gjonë, kur që e marrë të fenire? Aaa, jalon, pa me gazë, o manë! O goze, kupton, shiko, se ti je merë... Cëllën shrekull, manë jeton ju atje që i pas një t'halloas, keni ju kësi drita, si në lusara? S'me kupton, e? Jo, njëri. Ka të fenesh, i themi benzit, kje për arsysh? Përra? Benzit. Benzi, pas këzë edhe kjene... Qani man, qani ju të kamim benzi njerja? Benzi, keni parasysh benzi, ka të fenershë. Shka është, ma shqip ka të zërë. Mercedes, ora, si... Po, thru në Mercedes në unë një kojshë. Të bifu, fenira, që fenira, o man. Ko. Garantitojnë ato. Ashtu i themi, mirë. E ku e kishë fi, dhe? E lash Fëristradë, dhe isha të vija me ka të fenershë. Po? Po, kishe të sotë defekte me marshën, kje parasysh? Pas kam bu marshë, njerë. Për ditën e pavarësis, që këna pos na ju i një dojë këni po marsh, mana? A me shuk jorë këtum? Jo. Marsh këni po pjaqit? Jo, pre erda i vetën, po kisha të sot e lashe me marshin, pas taj para kulpi ishte defekt fare, ha? E kje parasysh? Gjësh për këta ma njëri, afe ishe e di, fëllë që porës njës me lkëdaria, a të tash dhe? Po, e marrë vesh, që ka për thëtë, oman? Më kam pore më të dhëmë, para kuve, po më dhëmë do pore. Ja, bac. Jo, shiko, mandej, kishtë të lashe marmita, e kishtë, ishte në defekt fare marmita, së mund të apreke fare. Halo, me qërmindjet ma gjopë dhe ju, i në një ato, ka shpija ta? Kështu që, mirë, harrone fare, kështu që vendosa erda me kombibus, erda me furgone. E dini për, e kini parasysh furgoni? Qysh, be pas me Fargusan vijet pi, shqip një një në kështu. O goca, a i të regon do furgoni qërë është? I don't understand what you're speaking. Po kje po thot, asë nësë për të marrëve shkej të full. Man, unë që si gjuhe kur një tem as në Afrikë, man. O goca, furgoni, kombi, si thuni jo kombibusit? Kom. Era me kombibus, dhe e ke stacione, ma me era. Zot, që shërdejsh tash për që të punje këndu nga kalzu, mana? Po, bra. Që një orë? Ko, man, pëse pështilëshe me do tjerë me autostrada, katër fenera, lusteri, tukon me fond pistorti të njeri, jo mordë me kombi, o man. Apo kini rrëmë vazhdimisht se ju? Qa kemi? Shtrui. Qa është? Rrëman, rrëma, kene? Drit dhe bache. Drit, a, kene fjallë për korentin, a? Jo man kurët bukës. Ka, dhe më të më të lokta kure, e logi nuj hojë. Jo man, o ka menon që pithuj në aja kohë në Kore. Jo. Jo njere. Asë në tjungu të asë në rriri. Shka një pja qio. Jo, se Kim Jungu, a, o shë atë man Kim Jungu. Korent, o goce, i thuhet korent kësaj, i thuhet korent, e? Ha, korit! Apo dërmi i mullon njere a qka? Ja, kem kësinat, të shkabin. Po. Qa keni? Të shkabin. Qa e të shkabin? Bile dhe misoje kena. Bën Qëkno? O, gjyshë t'ja fanë njëri, e më pime në qenë se dhe në mbromje që aty për në sne, pa ju që më fanë në apë Facebook. O, da, po si ju kuptoj, do t'ja flisni, besom, e? O, po atë ka doj, gjyshë, po të vetë doj. Jo, be, kanë si shprehif, ta si kuptoj. Jo, be, da, po thash, da. Të me atë në si fenë o bobo bobe, këpo? A, o bobir, obir. O bir, obir, a bobe zve kësë në bëgë më më shirë gujë. Nese, deri këtu, ka marrë dhe ka mberë ca rrugë, jam në më dhe shqipnin të alitur në a? Alias. Jo. E shi lagje, ke parasysh. Kukuuu. Më falj, a bën me ta bu një pytje, ku e ki shpin të atje në Shqipni, mana, e ki detin ofër njëri? Qëllim ven? Jo, shiko, ne nuk jetojmë ke plazha, ne faktikisht jetojnë në Tiranë. Fuck off, ka shkishe jetojnë, ishë aty ishë ardhë i këshanë zirë pushimet belesha njëri, ne ise. Jo, jetojnë në Tiranë.
O, në Tiranë, o ma, po jetoj ka. Po. Po, e se... ku në Tiranë, në cilin vend, në cilin lagjen jeri? Jemi ke bloku. O, man, te bloku, po jetoj ka. Qa kjo njeri? Qa kjo mëre? Po thot, rënaj o i qik, rënaj në tjera, unë e kjena shpinë të marru me bloka. Jo, a gitarra kësi, o paq? Hmm? Bloka, ta janë gitarë, i kjeni janë si të borë. Bloku është lagjë, lagjë është shumë famous, lagjë... Më shpra... Po, bloku është kitë kafiqat matë smut, o man. Kusha smur? Matë smut kafiqat. Kusha smur? Një kushik e ilë një shtu po operacion për një postrejvës. Po, qarë është një... A? Zora qore i ka ku, në barkë. Qarë zora qore? Si të thamë... Spjegoja që shke... Zora e verë... I ka ra diqka në syë, i ka ra diqka në syë dhe është... Ja pra është një farlej zore këtu... E verë, bro? E verë, bro. Po, bëci. Duhë që avenë syzat, e? Po dhe, ja kanë qenë, ja kanë unë i pa shqyza me dioptri. Qëta shka me i apet, mi po me laser, zure në qërë, mdjerë sa të jamë. Duke te kam parë, mos te kam parë gjerë kundi ke Tajvani ty ose ke bloku. Apë njerë! Me dobe shtyre parë! Unë jem ki po, apë, jem konë në Tajvani njerë edhe në bloku, edhe te bloku jem konë njerë edhe aty te sheshi, edhe te trenë vëtë konë. Oshtë alamet vende, ja? Qika? Qa o bo njerë? Kur je shkutin, bëq pak. Berti! Nësë të ngos fare. Kur je shkutin Tajvan, pa më kalzo mu. O, mana, a i në shkure me ekskurzion, krejt? Në kanë qit, në kanë qit i da tje? Kun? Në Tajvan, të Bloku, të Skënderbeu, të 13 kotë që në kanë qut, të spitale. Që shtë anë i Skënderbeu, Bloku ish ka për di une, po në Tajvan, me që është në Tajvan? Old timer, nuk është në Tajvan, në Tajvan, në shtetë, atje në shku në Tajvan, po Tajvan thirët një qendër trektore në Tiranë. Aaaa, si të na që ka për... Kur që ma, kur që është... Mira që jo, shumë, nice! Me pas mujt, ati mu konë pak ma njerëz, jo, se që mërë vesh njëri shkajni. Një, a mund sile dishka për të pirë, në i gjenë, po për lullë shtrydhë ose dishka të tim? Qo shtrydhë atë lullë? Qo shtrydhë atë lullë atë tërë? Zonje, hë? Lullë shtrydhë, keri lullë shtrydhë që? Ose morëm, sa ti kërkujtën që nga të kjesht me tanë, ma? Ose po patët, fresh gjo, e? Just one moment, unë ti kisha shtrydhë njeri lullat, po s'ka se ta shdimër është njeri, veç ti shtrydhë shë ato qësit, plastikë është njeri. Qarë është lullë? Po s'ka, gjë shumë janë shtrydhë lullat, po mi morën njeri. A po në bas do kosht, po s'pat lullë shtrydhe, shiko, po pat nëj fresh juice, nëj diçka të tila shumë, para fërsisht. Lëmë në gjepulli. Po, ma, fresh juice o ka dëmë, po na nuk kena, po dhe mja... I kena parxek, në gli, nuk ka bash i fresh, po s'ko gollo, na e pime. Fresh juice, ka fresh juice? Juice, ki, qu. Jo, jo, ma, nuk kena, nuk met, ma. Apo da uje, bax? Uj, apo da njere? Uj, pa njyr. Pa, shumë bërë ashtu uj mineral po patër. Ja, s'ka mineral. Mineral, kohë gjësh jush. Bjeja me pusra, po thu. Qa me qa? Ua uj, ku ta qësh pi shishës në bardak, bo në qkollë me pusra, që ta shishë e ta një? Jo, man, uj me ashtu. Mëre uj me akne pi thu. Jo, man, jo, që e nice. Që bo qët? Po. Pijet bof mirë. Qenë ka ngrot fare, a? Qa është, man? Ngrot fare. Ngrot është, eh? Se kuptoni që anë është ngrot? Je. Yeah. Apo vjen hina? Apo vjen dolem në barë jashtë? Qenë ka ngrot ujë, o lale. Shka e të thonë në barë? Mirë. Keni karikuse të futim në prisë? Abë. Man. Duruva, bolë, që që më këshërëm të ashti? Në shpitan një, jëmë të mujtë vetën, jëmë të bo sobër, se më të mujtë. Po më shpenmen fjallë binolli këtë në shpitalë. Goca, ke karikus për... O, më shire gujën të të tonë. Në jam. Berti, Berti me shumë preka të kumëla më shumë. O, që shush, o, të më qërë të. O, që shush, jush. Ma, ba. O, Gjabiba. O, Gjabiba, po kërkoj karikusin për telefonë. Vat, hi, e pësa ka të ajtë mi. Edhe njëherë, më shka bë me përmenë qatë fjallë. Kljotna si vlavi vlavi. Kosovari me Shqiptarin, me Shqipnirë. Mësasi. Pse nëzaj e shkot, Lale? Mësasi, po thëmë. Qa është mësasi? Mësëm t'i koncentrë. Mësëm mësish, a monën t'a kam. Po s'po t'pys t'i, po t'pys t'gotën. Vlo, vlo, me këmi qirë t'i. Po s'pamu në omanë, se jëmë thamën. Po t'pys t'gotën, kjo ka, ke telefon? Po ka telefon. Duhet kesh edhe karikuse? Pa tjetër. Jo gjysh i koni, jo.
Ma që të thonë mëre për... Me shka mbush me current, me shka mbush me current. Adaptera? Adaptera që një pa? Po, berja, po, po, kena, që kek të bo kore për pak. Ku e është priza? Kruku! Priza, ku e është priza? Miza, nuk koni e re miza, ma zë është skoft. Vires, a, me po shka bohën. Falë, se me një shtok, vish me rejtë i mirë. O, që është fjurë. Që të duhet vjetët me lyse, kur të anë dhe që po janë, atë kur të jam shiko, ke gjok jetë në përstirë. O njerë, apo ndesh me ta bu një pytja, a ka në asistent që mu shë telefoni me miza, pëse po të vyrë? Jo, për gotë se priza, ku futët karikusi, e futë në priz, për ta mbushur me kërën. Pax, në frez, nuk shtihet se në frez mrije. Qysh në frez me shti me mu shë adaptiri me telefon, dhe bajgore. Priz i shtihet, në shteker. Qa, shteker? E kërsi në rrëma. Është man, apo thu mërë mja shti që atë karikusin man këto. Po, bro. Ka një shten aty, vjen rrëma pish trekerit këto. Shteker i thuni ju shteker? Po. Op njëri. Qa gjuha shteker? Shqip. Shqip man. Shqip, po ti si të full shqip se. Se qa jo shqip, ja ju t'je me karikusa man. Ne bet full, jadu me shqip. Shqip nesht, shqip nesht, nesht, ja përgjësht një, dë, tre. Digjo, gali. Po më gjera në? Do me sjetë në gjera për të ngrajnë? Po, tash të siguroj me dhe... Sepse nuk kam ngrajnë sot, e? A u shpejo nuk prishpune, këtu jeshin shtepin të uajë. Tash të bim të ngrajnë. Të pyrë, e ti të bosh lullë. Qa bëm? Po thëm te guksojsh. Qa me shro të batë, a? Qa guksojsh? Me hongën mungi, mi shë pasull, mi shë lokna. Qa është mi shë pasull, mi shë? Pasull, fasulle, pasull. A, fasulle? Pasull me mirë. Grosh, e ke fjallën për grosh? Jo, man, jo. Ja, ja, në paguina me evra, të më grosh ju hup, më ti, me që s'ka më se. O gatë. Pasull kumpira, batë. Qa është kumpira, dako, qa është pasull kumpira. Mos ka orë këpër naj botës tjetër u mitë, më ditë një mjetë. Ibe këta Shqipni, që të kam përzigunën, se këta ma shumë. Që të kam përzigunën, ju ka me të një Shqipni, se jim për të qitë këta. Asë që në mitë shumë, asë italianë. Valoj nga qatë Shqipën e mojës me tonë jetën, a mojë jëkri për zinë. Fasule, më të pasullë, për i thohet grosh. Mirë dhe hanë. Grosh. Apo do në kompira, oman? Qa është kompira, dako? Dy lojët, dy fejët, të kuq e të borë. Ata kone ma shumë kompira, të kuq e të borë. Mos shiko një kisha, gjamija, se feja, shqiptojt o shqiptaria. O fëllë! Mos e për zinë i fenë, këtu ju jetën. Kompir, o, man që hajtu full patate. Ka, ku që dhe të bordë? O, da, po i thuhet patate, ore, patate e freguar, patate e zirë. Patatës? Jo, patate, o, gotëse. Tapote. Po, kjerë, patate. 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 Shiko, une nuk konsumoj asho ushime kosovare. Fasule, kësi, qabeni ju gollash, qabeni patate, kësi. Po, patë ushime deti. Ja, shkina deti, këtu dhe kina dore, ka da morova, po, jenë kanalizimin këtë, të upezhujnë. Po t'ka të dhe era për zjerë. Okej, mos preokupoja, mesel asho po patet suflache. Mesel i suflache, konsumoj edhe suflache. Qupe që kem e këqyrë. Sa hëndi, a dhejmë kry shpesha? Qa? Qu, së fota. Soli da marë për ljë. Qa? Birë, jash, i për bitë si që shkrihin shpithojnë. Okej, ja ka përqenë. Qa? Qa është suflache? Qa është i bje, së fota për kry, apo thupe dhejmë kry, që e pas ke lirë me kësirë. Jo, goce, jo. O gjagji, po them që suflash... A, gjagji jo është që të shtenë. Shiko, se u bere edhe pisë u bere. Po, pështu ju në që shtu ka të thujë. O, si jarrije këtë i nasi. Thuj, pisë, o qeni bil qeni. O, gjagji. Ma korek, ko lokin. O, gjagji. Edhe mësë mështi me trishtu këtë sabi këtu. Pisë je vetë. O, gjagji, kjo është bere me qi me maca, është bere pisë. Ki je bere pisë. O, po, së ka ma për bere. Kjore. Vëve se kështë që të nëzirë, këtë lorë të nëzirë. Qarë kjo gjatë? Qa nukujtë? Qa nukujtë? Qime kësile? Po kjo është berë me qime mace, shiko është berë pisë, edhe ti je berë pisë. O njeri nuk bërë me mace, ashtë të që ajtu full palidhe, o njeri. A i të thonë kime të mace, sa? Po pra. Pa një shkamere, i. Po shiko se është berë pisë, edhe ti je berë pisë. Moj ma pisë se ti s'pas në ponë dë një onde. E të një me qëre, unë të di njërë, ne këni qërë dyrë kërë njërë mas mushti. Po edhe këshim qërë kërë i gjyshë. Në shkëshim e në gjërë për hune, me më thonë pisë. O së të fanë pisë, por je zhë... Që s'ma një në qoni atë për këthej, o ka do me thonë një për ljë, o mam, për në Shqipni thonë një për pisë. Aha, që për pisë. Që që për dimë, zhuë në Shqipni, së farë, që... Apo hin mullo njëre? Qa për mo? Apo hin mullo? Ma si për djeni ra njërë, dali? Qa është mullo? Po, kuj pas kanë qëpë 2000 mërë. Jush, qa është mullo? Êshtë... Qupa qupa. A, të pastrohëm?
Po. Jo, s'ka nevoj fare, jam pastruar, jam pastruar. Jo, më jam pastruar. Shiko, po spat suflaçe mos u brëngos, më sjell pajdhaçe. S'ka problem. Keni pajdhaçe? Vetë gjyshe, se kë i del. Jam rritur fare, ha? Tash njëri. Po. Ha? Tash njëri. Pajdhaçe, ka pajdhaçe? A di më një, ba. Po bra, shojë këtu. Gishtrinje? Po, gishtrinje. Pes, pra. Shtrinjen. Zdo dorë, ka pes, pra. Po, me ta rras me qëto. Kur ta bihe në dy qëto, ty dolin ka dy qëtë, rrët bohën. Qëre bohën, shumë përta? Më së përmen ti mu fjollë, pes ta fjollë për në ullë, se që ka jam qëto jeti ka bohë, kësi fjollë s'ka një. O, gjyshko ka unë tu, për. A, të një, ka i një bojë, i një për të qitë. E nuk e kini gojle, me full fjollë, pesta, këtu të na e lokoran. Po kërkoj ushqim o gjagji, po kërkoj ushqim. A ona e dima e shtë ushqim i shpirë. Pa i dha që... E, që në kërë në shparpalinje, lepo. O goca, a kupton ti ke pa i dha që... Ushqim më shpirë, po më reqish. O, e kam o man, e kam për në pute ta jetë. O gjagji, o shtë ushqim, o lalë, e shtë ushqim, e? Qfar ushqim, e ma për hongë shi, o kësi, pa i... Mirë, po, okej, harroj e fare. Ja. Harroj e fare, keni ushqim deti, mund me sjellësh, si për shramoll, mi ushqim e deti. Mund me sjellëni. Ja, mërë pas deti këtu, na. Midhje, keni midhje? Pu, po mil kine. Po pra, me sjellë midhje. Një thesht ta bina shtu. O, ma, ha mil. Mos është të lypa asër, mi mu shkun se këta... A të si të lypa? Ja, mo pac, mo pac, mo në jena familje fjesht, në jena familje prasht, na nuk. Nuk hama si mili ashtu qëtë të ti. Mili ishte 5 kilo të abina ashtu ha. Ha, dako, nuk kërkoj milore, mili e thaj mili o shime detit. E keni prasysh frutat e detit? O gjësh po thët mi, me hongër mi, po hongë kanë mi. A hoj mi këta ha. A hanë ba qa? Se se dit a hanë ha? Qa ha, mili e po si s'hare? U mëre bat papi do mi të vaqër, a kësi pacovat më vaj. Qa është mi? Tu shu pa drungë, shkoj ti me shtash dy t'i bi. Qa është pacova, qa është? Veshush po don me ti fërgu, apo don si pifti, apo dhe talon gjusën pjekta, kështu me idion pa vaj. Qa është kjo gjusën? Ani a e kont? Si mi? Mi? Po, dhe? Jo, shë e me mi? Jo, jo, na jo, ti e të lyp mi. Unë e fam mi dhe o gocë. Nejse, te i kalojme dhe që pjese. Qa do më seli se ushqime kosovare nuk konsumoj do, qa do më seli dishtë ushqime si nga Shqipria. A do të si në Shqipni, që shna si njëneve, që shkojmë ati të deti manj, e përësito me hongër e na bini një pjot, që ka është modhe dhe veç dy gjeba, apo dhe në qa si ushqime që pjesë? Ushqime Shqipria, që pre të manj, pre, na kina, pas o një berja, që? Ushqime Shqiptare, sepse nuk konsumoj asë ushqime. Sepse me jam rritur fare, jam rritur, o, zot, ishte rrugë gjatë, ishte rrugë gjatë. Pastaj ishte vapë madhe në furgon aty, ke parasysh? Po, pëse në gjithë shpin për shpin aty. Ata e ke po, kur nuk nisen, pa i bo 2-3 vjetë i unë gjithë prezë. S'keni qenë, ka kohë gjatë se s'ke qenë, e? Ja, ja, kam, dy kam. Ja, ka kohë që s'ke qenë, ke ne, po thëmë. A që si më konë Shqipnia, vëllë, mëti. Mëti ku. Ke qenë deti? Ke berë plajë i qikë? Ja i m'kon vetë që m'kon me qi, kja m'kon me shu që zonë ja. Unë vetë që m'kon. Por e tham ke berë plajë i qi. Po vetë, jo me qi, ka jo, jo t'i gjojnë, vetë bre, vetë, mërvesh. Me një shok të emi një m'kon. S'kuptoj, qa në shok? Në kanë që, a? Qa në shok, në m'kon një shok me një... Shoq! A, për më në zonë ja. O, e se në ushimi. Qa man, enjoy! Qa thot? Kërkoj, po thot. Tham të bëf të mirë dhe të hif në birë. Shoj i prit një mësafirt, e? Po thot një maja me uj, ka pak. Se mu me të mirë të fërë. Ore, qa është kjo shprej, shoj i prit një mësafirt, kështu e keni zakon? Op njeri, tradit familjore e kem gjësh, bab gjësh, stërgjësh. Ke ko për mirë, me të ru. Ha, bo, që si shpitone. Ha. Qa është kjo, hithi? Është, po, qa si si në shumë. Ka hithi, shumë. Hithi është i mirë. O gosëm, ke sjell hithi për të ngrenë? Po dhe si jo, njeve që shna silni kur vina atje të deti, për rëzitëm nga bini një pjot kalzova, që ka që dhe dy gjithën të? Valoj bac, atë kalzoj t'ishka drej. O, shpo mërve, atë diftoj diqka. Dhe në tregoj shi qik gjë. Te tregoj dy qika, nga shtri qika, nga. Jo, man, gjo. Mu vet në ka bova ki. Më ka ndodhurë. Kër kam qenë të ju, në Shqipëri jo, kom lyp,
po t'kallë gjej, kom lyp, ja kom ishtë me lyp pasur, s'më kini qitë, kom pira, s'më kini qitë, mish të bardë, mish të kuq, heq, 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 as makarona, as shpagetë, nuk më kini pru, më thatë atë bina, ka kalli që deti, thash hajt, birë, ka kreç, edhe ka kreç u bora njët me hongër, se kesh dhe kuni. Edho, ka karkaljesa këtu? Po, në, në që njëpën e kena, apo dhëtë që si, kapslak që është i madhë, apo dhëtë kësoj që i këmë atë vogël. Si keni jo karkaljesa këtu? Qfarë të ush kena? Unë i bëjt vogël ka kesa. Të qa, po dhëtë që si përbin ma le, a? Qërë basë që pëtë thëmë? Më keni pru që asë, këmë shpime që shimë këmë këllim ata. Mi, njo tamon e ka pa mërshiti miki, mi shkohme një atë puta. Shiko, ka, keni karkaleca ju këtu? Po baca, po të me shku, po të shku zgellive, që nështë tamina më t'i pru, nështë që s'ki qepti, apo vje, shko zgellive. Kuj kujo karkaleca, se mduke po ke shkuptohë, ma? Karkaleca, po ba, në shkështet ashtë me pujtë. Shiko, le e fare, kjo ushqim që me keni sjell ju nuk e konsumoj dot, a? A? O goce, gjabiba. Këtë oshime kë konsumoj do të? Ane, apo dënë që asin e pro ka kleca njëri? Apo dënë asin? I thuat karkaleca, jo ka kleca. Ashtë ta Shqipëni i thuj. Fala të e Shqipëni i shkas një njëri, janë rani edhe anën edhe ati edhe një vëjës të mollë. E pipe që shë thoni marë? Që shë thoni një me? Qaj është pipe? Pipe. Shurës. Urinë, qa përzinër urinë, urinë me karkaleca. Irinë, pipe. Qa përzinë urinë me karkaleca, o gjabiva, o zanjë. Shbe. Qyshbe... Man, unë në shok jam, do me thotë... Qyshbe shorës i thëni... Shirin... Urin, o... Shirin, me talon një shirin kukë, ba... Ore, para o shimi, përmeni kësi fjallë banale, fjallë të ndyta... Kjo është, kjo është... Me ta pësu, me ta shti luksin për punim... Se ha, nështë bina na detelin, kosht, son... Ho, ha, ha... Shiko, goce... Urna... E merë këtu shime... A... Ja dërgon kafshe për ta ngren... Okej, okay. Veshi qa ti paret për qëta ushime, të qa duhet... Qa bej? Paret, leket. Duhet me paguar. Qa të paguaj? Këtu. Këtë ushqimin që ta kena sjell, edhe atë ujin, edhe qëndrimin në fotele. Si na që i paguim të ju shazlonin, i paguim hopat ka t'hecim në plosh, edhe ato në ashtinim i pagu. Tani në ashtinim e pagu fjetjen atje kur t'vina. Deri sot vina na denoni 28.000 herë, 100 pëlec, për mësë me pagu denimin, na thunë pëlec të ju blena naftën për me, edhe a 10 euro. Do me thonë, neve në del detit e ju, mazisë në Maldives, man. Në Maldives e din e pagun, tak ja po 1500 euro njëri, edhe shkon si kur zëtni, të ju në del 3800 euro. Edhe te, a jo ardhë këto, po, ku e ke lënë fër të stradën makinën tonë momentalisht? No, të stradë ju ka prish. Jo, është parking, se... Në parking, okej, okay. Për parking e ki orëm 2 euro. Qashtë? 2 euro, man, e ki orëm, parking, kjerën, makinën që e kelonë është 2 euro ora. 2 euro. O, për vjen një një njështë për apo një vistë. Ushqimi është 58 euro e 30 cent. Po, që... Ndërsa ujë është 5 euro. Qëndrimi në fotele, deri tash, 22 euro e ki. Pa, se herë në këtë thonë 5, ka 2 plus 2 euro. 3 herë këtë thonë 6 euro e ki, 5 më këtë thonë. Kësojnë e lipshe, po, fisha e ki. E ko, është to lipshe shpitan. Ajo, aja kushtonë ma shtrajt për para to, kur qesë jashtë ka të zëjtë. O, gjabiba, ha, shiko, masaj, kam ardhur t'ju vizitoj, kam ardhur për qefe, kam ardhur t'ju akthej qoke. Edhe na për qef njëri vina, t'ja si për zërë zvina. Kam ardhur t'ju akthej qoket. Sepse keni qenë edhe jo të në. O, më shminë qika, ka më rëjë pitë se pësë në vënë. O, gjësh, po dhe t'jo marrë bitë i fiqukë. I po dalë, a ke lujtë e paso. A keni qenë ju për qokë, keni për dëshirë për qefë, ka marrë t'jo aftë qokë. Jo, Allah, ishë kena orë për qefë, për qokë, kena orë për dhërën, se kur si fa orë. Po në ljekën atëheru po të shubo e din dë njoja, shë në ka pas gjithë, u desh me orë, se për me orë, me fiqukë, si shau, kur. Atë kur të i, se kur mollit së me atë? O, gjabiba, unë e... Se si mi për njerëz, jo... Erra që vizitoj, o goce... O, po, dhe po, po, në shpita... O, goce... Ani, me të hamë të shëdujmë... Ha! O, gjabiba, ka marrë që vizitoj... Ani... Dhe me dëtëroni të paguaj hifin... E po të paguaj ujin... Dhe të paguaj parkingin e makines... Të paguaj... Ti njeri shojnë mja fy, qokë gjyshë dhe s'po të thërë për qafë... Njeve edhe zollin që na hinër me t'gishtan. Po. Edhe qatë të në ashtire dhe pagu për e një umëm.
Uj, do man, kom, që jina lop i plozhës, aty të qeshme da ka morë paraj, që piloj në kom, mës me i aty mrena mi obo me zol. A, dhe për shaku mi e kjerën e mrobi, që shtu me të kom të e? Qa strejt që mu bo, kur dërshan plashki, po, kisha qef, të porën dit, kur dyre se vetë, po, që të mu bo strejt, kisha qef, isha për 3 dit, ta marë njyren, hej, kur pa e provu, isha pa të kol, kej, edhe nërzijet, ma të këmë qënë këtu krojnë, kisha qef mi kuq, që shtu se e rëpnar një morë shpirt, që? Shiko, une po iki, flokën e këni qitë të nëmë, je? I e këqofën e thefë. Unë e po iki, a do të vërtet i paguaj ko apo? Nishin euro i qatë, man. Me kojtë në lëntonës ki ka e, man. Si thua? 100 euro. Komplet e ki, me parking, me krejt. A ty ma lirë. A ki me i venë, a dy ka për shtetë. Vërtet do të i paguaj këto? O, pop, man, vërtet. Po, po, për shvërtet. Tash për një me musu i qogjën dhe. Nuk në kërë në kërë të baj gare, pat. Hati. A mi edhe shtu! Jo, dako, jo. Thanks, man. Thanks. Falenderi për mikpriqin, eh? Ska për të fen njeri. Hajde afet, o njeri, kur t'kish qep? Si shpiton me. Miru pafshim. Hajde, kur dush? Miru pafshim, eh? Hajde, a di ullu? Miru pafshim, jo. Ngëm ka t'dalsh, merë këtlec, a sot dush aty. Ka. Takë në me pisa bezonje. U gjush. Që shka është një zizë nga ka veç ja kena nëzirë, man. Ka, veç në shpe, edhe, veç ta, përni me, hani këtë të thujnë mu bashku me ta, për venë. Po se, na jem të e kollë këtu bëllë, veç mu që mu bashku edhe me ta dhe mu bënë dy venat me kollë ma mirë. Ty i besti këfa mësë më për nërbëtë. Me mujtë veç më nëru njerët, e ke po që 120 vjetë shtetë janë shkrumë, shkret, fukralat.